Чуритарте грумбулуар, па дистанце, па маска. Kështu ka ditë që ka filluar tubimet partiake. E nga ana tjetër, nxënësit në shkollë po mundohen të respektojnë të gjitha masat kundër COVID-19, duke mbajtur maska dhe distancë gjatë gjithë orëve të mësimit. Në këto tubim është parë edhe ministri i Arsimit dhe Shkencës Mila Carovska. Sot e pyetëm se çfarë shembulli po jep për nxënësit në këto tubime. Protokollot predvidova nosenje na maska vo zatvoren prostor i vadenje na maskata vo momentot kogu učeniците излегуваат надвор во училишниот двор. Сите настани на кои што како министерка, но и како подпредседателка на Социјалдемократскиот сојуз сум учествувала, биле надвор во отворен простор, условите за мене, за работа и движење помеѓу население и условите за движење на учениците во училишниот двор се подеднак. Пар нзансит, до тоа бодете да ни омаз штес пар мбродје кундор COVID-19. Ministri i Shëndetësisë Zvenko Filipçe sot bëri të ditur se në periudhën e ardhshme do të testohen edhe nxënësit e shkollave fillore dhe të mesme. Sipas metodologjisë që po punojmë në periudhën e ardhshme do të testohen nxënësit në të gjitha shkollat fillore dhe të mesme. Së bashku me Ministrinë e Arsimit do të kërkojmë leje nga prindërit. E gjithë kjo bëhet për të pasur një pasqyrë të situatës në përshkolla. Nxënësit do të zgjidhen rastësisht. I gjithë procesi do të përfundojë më së vonë deri javën tjetër, me të cilën do të dalim edhe me rezultatet. Ministra Carovska tha se është në komunikim të vazhdueshëm me Ministrin e Shëndetësisë për testimin e nxënësve dhe me seriozitet do të përcillet gjendja me COVID-19. Pas një viti gjysmë me mësim online, nxënësit me 1 shtator të këtij viti filluan të ndjekin mësimin me prani fizike, por me masa kundër COVID-19.